Të thua super performancë e Shqipërisë për këtë ndeshje, ku do? Mua s'mu duk. Okay. Super performancë jo njëherë. Pastaj pjesa e dytë shumë e mirë, edhe kjo s'mu duk. Ajo që do të ishte më normale e them unë, ishte duhet të ishte më saktë, që pas ndeshjes ky trajneri joni famshëm duhet të thoshte që ka dhe ndeshje ku trajneri duhet marrë përgjegjësitë vetat, do të thotë kam gabuar, se në fund ditës Shqipëria ka bërë një përfaqësim do të thoja në kufite mediokritetit të futbollit luajtur. Kishim përballë Italinë, ne përballë kishim Italinë edhe para ndeshjes, po tash mbas ndeshjes ka filluar jo po ishte kështu, jo pse Italia është e madhe. Para ndeshjes nuk ishte e madhe Italia. Unë mendoj që duhet disa lojtarë thanë që do kalojmë edhe grupin. Po, bile akoma edhe më tepër, unë nuk mendoj që ne jemi më mirë se Italia, unë nuk mendoj që ne do ta mundim Italinë. Kam qenë nga ata që kam thënë do të jetë ekscepcion shumë i madh nëse ne do të arrinim edhe të merrim një pikë kundër Italisë. Po që të thuash se ke bërë profesim shumë mirë, ne ndeshje shumë e mirë për te tifozërisë, që normal që shqiptarët mezi presin nga do ku janë që të kenë të shfaqen ndjenjën e tyre nacionale, ndjenjën e tyre kombëtare, të shfaqen që edhe ne jemi pjesë e kësaj Europe, edhe nëpërmjet sportit, pra është sporti që jep këtë lloj mesazhi, që ne jemi atje, ne jemi brenda Gjermanisë, jemi shumë dhe ne jemi të barabartë mes barabartëve. Dhe duke qenë të barabartë mes barabartëve, duhet të kemi edhe profesionalizmin e barabartë. Pra këtu këm ngul dhe njëherë ku them që doli Spalletti një ditë përpara dhe tha kemi një ndeshje të vështirë kundër Shqipërisë, është për të marrë konsiderat Shqipëria, është një kundërshtar serioz që ne do të bëjmë maksimumin për dalë me 3 pikë se nuk kemi ardhur për të shkuar larg me këtë European. Ndërkohë del Silvinho mbas ndeshjes dhe thotë që për pak më dhe mund të kishim barazuar. Po si për pak mund të kishim barazuar me një rast minutet 90? Po katër rastet e Italisë pastra shtyll, kapi strakosha, nuk domethënë gjyte me kokë doli për pak jashtë e tjera si këto. Apo këto, pra unë mendoj që ishte momenti ku duhet të kishte një mea culpa të trajnerit ton, ku thoshte përgjegjësitë e tij. Përgjegjësitë e tij sepse la 90 minuta në fush një krah të djathtë skandaloz. Të dy sportistët, edhe Hysa edhe Asani, jashtë forme në mënyrë të dukshme. A duhet të luajë aty që Di Marco? Di Marco, lojtari më i mirë. Pikërisht. Këtu shtohet problemi. Si nuk mori masa ku disa goditje këndi Italia shkonin gjithmonë nga dy veta dhe diskutonin si do ta bëjmë, prej cilave u dëmtuam këto dy golat e parë, që këto dy golat i psuam, asnjë nga tarët nuk i shkonte aty atje. Që normalisht po shkuan dy futbollistë apo jo sulçe, sa kemi parë futboll, duhet të afrohet edhe një joni atje. Mund të shkosh deri. Jo, i lënin të lirë ata bënë çdo donin atje, mazalla se shkonte njëri. Nuk e kuptoj pse e la pafundësisht Aslanin në fush për një top minutë 90, për këtë lutje Aslani dje. Se kaq ishte. Pra, ne unë nuk e kuptova pse nuk luti Berisha, jo se luti keq Strakosha, nuk kam asgjë, po tash ka një portier të parë gjithmonë skuadra. Muçi për shembull, Berisha ka marrë nga gjithë Muçi. Pra, këto janë ato, këto janë ato që duke mos dashur me prish atmosferën, ok, unë jam dakord se kemi ndeshje prapë me Kroacinë, kemi ndeshje prapë me Spanjën. Trajneri i ekipit duhet të thotë në përgjegjësitë e tij, por duhet të japë edhe motiv skuadrës. Se ndryshe nëse ti do të thuash gjithmonë që ne luajtëm shumë mirë, po u rrafëm. Ne natyrisht kemi skuqë medalë kampion Europë, po problemi është që thuhet çka ku gabuam fundit ditës.